Como Suzy é de dó? Já te como Suzy é de dó? Eu. Vou te dizer quem me Suzy. Zema. É da me Suzy é de cachum Zema, que é de cachum já, de do achum. Mir, e nhef numra de dó? Pô. E lezo em baixo? Chicoi? Filó? Ni. Zero. Ni. Guiza. Ni. Dë. Re. Roni është nxënës i klasës së parë në shkollën 9-vjeçare Ahmet Zogu në një nga lagjet e bashkisë së Kamzës në periferi të Tiranës. Ai është njëri nga 16 fëmijët me aftësi të kufizuara që mësojnë në shkollën me 56 mësues dhe afro 1300 fëmijë të tjerë. Më gjej numrin 2. Bravo Roni. Më gjej numrin 5. Të lumtur Roni. Je shumë i mirë. Roni mungonte në mësim në fillim të vitit dhe aq pak sa vinte në klasë, qante dhe grinte me shokët, por tani është bërë i rregullt dhe po zhvillohet, sidomos në matematik, fal mësuesës së tij. Në fillim Roni nuk e pranuan në klasë as prindrit e 26 fëmijëve të tjerë, por tani çdo gjë është në rregull. Nuk e pranuan, e kishin shumë të vështirë, sepse Roni ishte pak agresiv në fakt, por tani absolutisht as nuk ngacmohet me shokët, thjesht bën bashkëpunim, afrohet me të tjerët, mundohet të punojë. Ka qef muzikën shumë, i pëlqen shumë kënga, por edhe matematika. Ka filluar të mbledhë të zbresë, sepse një gjë nuk është shumë gjë e thjeshtë kjo të mbledhë të zbresë në matematikë me Ronin, por kemi arritur. Roni është djali i dytë i Gazmendit, 30 vjeçarit nga Dibra, i cili mungoi për disa vjet në shtëpi kur emigroi në Greqi për punë duke qëndruar larg familjes. Djemt Sulejmani dhe Roni shkojnë bashkë në shkollë dhe mësojnë së bashku. Me mësuesin Sadetën, djalin që më ka ndihmuar aq shumë, mi fjalë se është pak zgjidhet me kalamaj, e nuk e ka qef mi fjalë mirë, mi fjalë me ardhë ke shkolla, ka qef të luaj, po shumë ka punuar mësuesi Sadetja për djalin tim, mi fjalë që më jep gjithçka. Sulejmani shkon mirë me mësimin? Po. Shkon mirë me mësimin, mëson vjek i shtëpia, mëson në mod dhe vllajën, mi fjalë kur vjen në kap detyrat me mësumete. Për të ndihmuar këta fëmijë me aftësi të kufizuara, shkolla ka ngritur grupin mbështetës ku bëjnë pjesë psikologu dhe mësuesit kujdestar, mjekë e shkollës, madje u ngrit edhe një komision për fëmijët me aftësi të kufizuara. Nuk na kanë planifikuar mësuesit dëms. Tu secili mësues punon vetë me fëmijën. Gjen mundsinë, kohën, mëna orës mësimit, jashtë orës mësimit dhe kanë punuar, është një punë e lodhshme, por është një punë që mësuesit e kanë bërë me kënaqësi, kanë pasur edhe rezultate, këto kanë bërë një punë të mjaftueshme që këta fëmijë ta ndjejnë veten të barabartë me gjithë fëmijët e tjerë. Shkolla nëntëvjeçare Ahmet Zogu gjendet në mesin e njërës prej zonave më të varfra dhe më të papuna të Shqipërisë. Shkolla është mbështetja kryesore për këto komunitete në nevojë dhe ajo po ndihmohet me trajnime dhe kujdese të shtuara nga organizata humanitare si World Vision për të trajtuar nxënësit me aftësi të kufizuara. Në të gjithë vendin ne kemi grumbulluar rreth 435 profesionist, mësues, prindër, ekspert. Ndër rekomandimet që ata kanë dhënë është që mësuesit ndihmës, por jo vetëm mësuesit ndihmës, duhet të kenë të asimilojnë shumë mirë modelet e zhvillimit të arsimit gjithëpërfshirës, pra të njohë mësimi ku të ketë fëmijë me aftësi të kufizuar dhe fëmijë të tjerë. Dhe ndërkaq një ndër propozimet kryesore është që në shkolla, por edhe në qendra komunitare të ketë shërbime të integruara dhe të specializuara posaçërisht për këta fëmijë. Studimi më i fundit i World Vision zbuloi se numri i fëmijëve me aftësi të kufizuara deri në 17 vjeç është 3 herë më i lartë në Shqipëri nga ç'pranohet nga autoritetet dhe se këta fëmijë ndjehen 8 herë më të shtypur se fëmijët e tjerë. Për fëmijë si Roni, kujdesen me përkushtim mësues të pasionuar, si Sadete Spahiu, Vitore Çeku dhe Drita Mbreca. Por fëmijë të tillë dhe mësues të tillë kanë në çdo shkollë të Shqipërisë dhe nevojat për kujdesin profesional ndaj tyre janë për herë më të mëdha. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.